Kurtis Hoxha nga fshati Vlashnje sot për mikrofonin ton ka pasur hallin e mbesës së tij Egzona Hoxha, e cila pohon se tradita e persekutimit ndaj mësuesve me mbulesë engjësh duke u vazhduar nga DKA-ja. Në komunën e Prizrenit ai shprehet se edhe pse janë bërë ankesa në të kaluarën, kur njëherë nuk është kthyer ndonjë përgjigje, pohon Hoxha. Këtë ankesë pak a shumë e kemi bërë publike, pasi që kemi dhe ankesa tjera në kohët e mëshme, do të është hera 4 e cila intervistohet, mirë po për çudi nuk pranohet, por në është fjala për Egzona Hoxha, do të mesa ime, e cila për të katërtën herë nuk pranohet, refuzohet dhe neve dyshimet i bazojmë atë vetëm pse çështja e mbulesës, se përderisa një studente pranohet, shkollohet, është duke i vazhdu studimet master me notë mesatare të mirë, nuk të themi që është prej të dobme, dhe gjatë intervistave në testin me shkrim me poena të kënaqshme mbi 80 poena dhe në fund dalin gjithmonë rezultatet për mbytyn për 0.01% apo 1 poen apo gjysmë poene, dhe kështu që neve e ngritëm këto si shqetësim, pasi do të ndodh 4 herë i njëjti kandidat në disa shkolla të ndryshme nuk pranohet, dhe mbi gjitha dhe përkundër asaj që kemi bën 2 herë ankesa në dhjetor të vitit kaluar dhe nuk kemi marrë përgjigje qoftë edhe negative. Paktën le të jetë një përgjigje negative që nuk e meriton, nuk keni pas fat. Në drejtorinë e arsimit e keni dërguar? Po, drejtorinë e arsimit do të ka qenë, nëse zgaboj, dhjetori, mesi dhjetori 2017, kemi bë ankesë, po e përmendin për shkollën Lek Dugagjini, kemi bë për shkollën Atmoxha, nga ajo që kandidatja për gjysmë poene, për më pak se gjysmë poene nuk është pranu, dhe prapo themi dyshimet tona që vetëm çështja e ambulesës po i pengon dikuj nga zyrtarët e DKA-s. Drejtori arsimit pohon se ne si drejtori nuk e kemi penges me mbules apo pa mbules, por ne i zbatojmë kriteret e konkursit, testin me shkrim dhe me goj, dhe komisioni për katës besoj se duhet ta vlerësoj vetëm me të mira, tregon Susuri. Po, unë fillimisht ju falenderoj për pyetjen që më bëni edhe për mundësin që të sharoj opinionin publik. E para, nuk qëndron ajo se është shamia, edhe them publikisht që edhe vajzat me shami, edhe vajzat pa shami, do të trajtohen në mënyrë të barabartë, ashtu si që ja garanton Kushtetuta Republikës së Kosovës. Nga Drejtoria Komunale për Arsim dhe nga unë si drejtori saj. Nëse sa i përket rasti konkret ka të bëjmë me këtë. Në konkursin e rregullt për një vend punë në Vlashnë kam pas disa kandidat, mesin e tyre edhe kjo vajza, emrin e cilit nuk ja di, por mbi emrin është Hoxha. Dhe në intervistën përkatësisht vlerësimin me shkrim, ajo ka qenë në mesin e atyre që ka arrit 50 më shumë pikë si shumë të tjerë kandidat. Dhe në intervistimin me gojë pastaj nuk është vlerësuar ma mirë ata që i ashtu, ka pas kandidat të tjerë, si pas gjithmonë flasë komisionit vlerësus, i cili përbohet nga dy zyrtarë të drejtorisë komunale për arsim dhe nga drejtori shkollës. Pas publikimit të rezultati, unë kam bisedu personalisht me vajzën me mbiemrin Hoxha dhe kom sharrua sa i përket onës juridike. Ajo ka të drejtë ta parashtroj një ankesë dhe unë e inkurajoj që ta parashtroj në ankesë në drejtorinë komunale të arsimit. Deri në momentin kur unë po e jap këtë intervistë, nuk ka të shkrume. Shpresojmë se drejtori i ri i DKA-s kësaj radhe seriozisht do të mirret me çështjen e ankesave dhe nuk do të lejoj shkelje të ligjeve porosit Kurtis Hoxha. Jo, zyrtarisht jo, mirë po në bazë të disa informacioneve kërkohet që kjo vajzë ku shkon intervistë paktën me hekë mbulesën para komisionit dhe pastaj na shohim, ja bëjmë diçysh. Kështu që ajo është çështje, po themi na çështje e ndjenja, çështje shpirtërore, çështja e veshjes së mbulesës, dhe kështu që ne kemi ngritur si shqetësim jo vetëm për tash në këtë rast mesën time, mirë po dhe si shqetësim në përgjësi për rastet të cilat, se kemi shumë rastet të cilat jenë refuzu, ndoshta nga DKA-ja ka pas rastet kur edhe pasi është pranu kandidati, jeshtë shpall konkursi, jeshtë anullu vendi pundes. Lidhur me këtë, drejtori arsimit në Prizren Skënder Susuri pohon se asnjë ankesë nuk ka ardhur në drejtorinë tonë. Jo, mund të flasim për kërkesat të kaluara, ato nuk merrem me to, për kërkesën aktuale ende nuk ka arritur në drejtori komunale. Dhe unë po them edhe një herë e inkurajoj publikisht nëpërmes TVB-s që ajo të adresoj kërkesën me shkrim. Pastaj një komision i drejtorisë komunale të arsimit do ta shqyrtoj. Dhe nëse eventualisht ka shkelje,
sigurisht që ne do të anulem konkursin. Mirë po nëse Komisioni Drejtorisë Komunale konstaton se procedura ka qenë në regull, pastaj kandidatja e ka të drejtën e ankimimit në inspektoriatin e punës. Dhe nëse inspektoriati punës konstaton shkelje, prap një anulem konkursin dhe nuk e apelem çak vendimin e inspektoriatit punës për mos me kriju, dhe më thonë, kuti dhe mos me zhaguta që jashtu procesin. Do të thotë ne jemi shumë liberal. Nëse inspektori punës konstaton shkelje, ne nuk apelem vendimin e komisionit punës, po anulem konkursin, sepse nuk kemi nevojë ne të vazhdojmë proceset më të tjeshme. Prandaj, nëse kandidat janë fjallë dhe se cili kandidat i shfrytëzon të rrugë ligjore, besoj se problemi është i zgjidhur. Unë jam i bindur edhe e thomë publikisht edhe njerë që procesi nuk mund të prejudikoj vendimet që i ka marrë komisioni. Unë për momentin aktual nuk kam një ankesë. Nëse ankesa adresohet në drejtori komunale dhe konstatohet shkelja, qofpi komisionit DK-s, qofpi inspektorit, konkursi jo vetëm këtë rast, në gjitha rastet është i anulum. Për momentin nuk kam një ankesë tillë dhe edhe njerë po thamë, në moment kër ushtrohet ankesa ne do të shqyrtojmë dhe... Edhe njerë, nëse mund të përsërisim, në thotë drejtoria arsimit nuk ka vendimet veçanta për njerëzit me mbulesë. Nuk ka vendimet veçanta, sepse kjo temë është temë e cila diskutohet gjithandej Kosovës, por drejtoria komunale në asnjë rast nuk do të jetë e njanshme ndaj vajzave apo grave të cilat janë të mbuluara. A i kërkon nga DKA që të themelohet një komision të pavarur për rivlerësim, pasi që është hera 5 ku intervistohet i njëti kandidat dhe për çudi nuk mund të punsohet për gjysmë pojina absurde, kjo apo jo, thot Kurtish Hoxha.